I njohur me novkën Robin në Vlorë, Ferdinand Llana, një ndër emrat më të kërkuar nga efektivët e policisë, ka dalë nga qelia e paraburgimit. Gjykatësja Mirela Mizhoni e gjykatës së Vlorës ndryshoi masën e sigurisë ndaj tij nga arrest me burgë në arrest shtëpie. E shkuara e Llanait lidhet ngushtësisht me kultivimin e kanabis sativave, apo edhe me atentatet të vazhdueshme të organizuara për larje e sapesh droge. Ferdinand Llana era në prangat e policisë së shtetit në 27 gusht të vitit të kaluar, pas operacionit policor të koduar Otima, ku mes tre personave të arrestuar ishte edhe Ferdinand Llanaj. Në dy ambiente në pronësi të tij në vendin e quajtur Përroi i Otimës, këta shtetas kishin kultivuar bim kanabis sativa. Sekuestrimi 600 bimve kanabis sativa e çoi Llanaj drejt prangave të policisë, por historiku i ngjarjeve të tij kriminale është i hershëm, madje daton që në vitin 1998. Aso kohë fisi Llanaj kishte një konflikt me fisin Xhaferaj, ku mbeti i vrarë një prej familjarëve të Llanajt. Përplasjet mes dy fisëve kanë qenë të vazhdueshme ndër vite. Kalvari i akmarrjeve do të shënonte ngjarjen e radhës të përgjithshme në prill të vitit 2019 në lagjen Çole në Vlorë, ku ekzekutuan tre të rinj brenda një lokali. Për këtë krim u dënua me 35 vite burg Aleksandr Llanaj, vëllai i Ferdinand Llanajt, babai i tyre Baftier Llanaj, mbeti i vrarë në një atentat të vitit 2011. Ndërkohë në dosjen e policisë qëndron edhe një atentat në 1 tetor të vitit 2017 në rrugën transballkanike, ku Llanaj u qëllua me breshëri automatiku teksa u dëtonte me mikun e tij Dritan Begaj, si dhe një person të mitur. Aso kohë Llanaj i shpëtoi atentatit, duke mbetur i plagosur.